Pak ma herët fola me Lautaron, tha kum i hongër si croissanta me një macchiato në mëngjes. Pyetja për sot është kush e fiton Ligën e Kampionëve. Të shohim çka po thonë qytetarët. Parisi. Parisi. Edhe simpatizoj Parisi. Po në më? Po valla. Interi besoj. A keni rezultatet që më është me qëllu? 3-1. Paris Saint-Germain or Inter, who wins the Champions League? Saint-Germain, definitely. Lepa vara. Allez les bleus, allez les bleus. Paris? Paris, Paris, Paris. You are from France? Yes. Po këtë herë nuk e kam ndaj favorit, kushdo që e fiton është e njëjtë për mua, ose që loja ka me qenë e mirë. Po besoj që Parisi është ekip pak më i mirë se sa Interi këtë vit edhe e fiton. Paris. A keni rezultat që më është me parashiku? 3. 7-0 qysh? Hajde, hajde. Sta shoh 7-0, po thot ai 7-0. Jo, më çfarë. Faleminderit. Cili Paris, ja për mi, a i poshtmi. Pak ma herët fola me Lautaron, tha kum i hongër si croissanta me një macchiato në mëngjes. Tha, Po thonë Interi fiton, ha? po mare qysh jo. U kri, u bo. Inter. Inter. Thank you. Çalhanoğlu. Parisi po më duket. Okej, këta shokët e tu? Se këshyrën çashën lojën po këta e këshyrën më shumë. Interi po thot ai. Parisi. Unë jam fan si Barcelonës, do me thonë si i till, s'kisha dasht asnjana, Okej. po tash mes dy javë shkaku i Luis Enriquez, Parisi.